Edhe në letër thuaj që kanë kapur duke kaluar kufirin në mënyrë tinzare. Dhe kjo fal aftësive të Lukmanit. Faleminderit. Faleminderit. O ti je hepten kriminal. E, kujde jas fjallë ordhen, a? Fjallë ordhen, o pasha shpirtin asajnone që ju m'ka bo me qykë zorit. Për guhet kapi, et lidhi për kuget kerrit ngrej i zhak na përshea. Mësë m'kesh, që tap as një zon heq, heq as një. Bejt, be, kriminelli zonave. Më falë, mund da diskutojmë të gjë më vonë, a? Dhe të mendojmë se si ta nxjerrim djalin nga burgu? Po kjo është e rëndësishme, me rëndësi është me ditë në cilin shtetë të kapë njeri. Në Rumanin, në kufit bugarve. Shovove, shë për këmëni, shë për këmëni, shë në mirë së buha të ishë lidhja u kënë që se suaj për Rumanin edhe, ha? Va, shë këmë falë ne? Shë këmë falë që ju tjera të Kosovës ati s'kini vjez, ha? Ashë më të jepën, shë këmë falë që Gjakubën e zënë me presh në duar dhe të shte Lena Hajdare, ha? Mos, ha? Ja që e kriva, ja. Jetë ti më lësh me ty, sa të ushe me boqka duhe, vish, njetë ti në cikur, që më të nëzonë, ty e kalu kufinin ilegalisht, dhije që të denojnë fëqishëm. Shumë keq, biljata, kuku. Shumë keq, biljata, ti kure ke ditë kitë punë, pse që ishe djallin atje me qitë në kurth, ha? O te gjallë, nga veknina se te kitë, që Gjakova fmi nuk ati bebe lëllak mës me ditë, i kom kalzu që isha punë, ha? A i kufinin ka pas me kalu, ha? I këmë thonën që ishe tek e kanë zonë se shëpove në me atë Lokmanin dhe tri hera e kanë zonë kalijet është atë edhe. Po, ali me dherë që, a? Po në shë këtë folë. Atere, po si kur ti shkruem një letër Edi Ramës dhe Isa Mustafës? O, ti shkru e edhe Gjergjfiesh dhe zati që shukonën se pati hova kjo punë me Lokman që krijet. Po kjo pike zezë, kush është për të futur në burg dhe kush futet? A i di që e personi me i rizikshëm këtu? Ja, po, e razek shumë jam, e vërtej ata, ja, mire më këshe. Për të keshin, jam fërti kesha. Për të mirin, jam i mirë. A që ati të keshit, specit gjek si bona, feferana. Po, shbukën që janë halibe, amlenibe, veç të rehi, veç një herbe. Veç njove? E, adi qysh, kur të vinë policia, veç ju po në dëshmitar, thuni Ramoni ka reagun me të mbrojtje. Unë i e korri ke! Po, ka doli më si e pëzëror, rama se po të bjeblu mba shtrejshra kënë gjithë. Ka dal në be qëtë sa në bre, nuk bën be me marrë shtu me jurësh, na ka me jetë njerë i në burg. Ja, unë e kam qef me lonë që aty ku është, ja s'ka qef të tërkosh. Po ideja është që du të më ule me zhjith, me nëzirë njerë i në pej burgu. Unë për vete nuk kam asë një ide. Ja, së unë e tybe, mbile me pas na ide të mirë, nuk mi këshi pas, ju të hitë që tu punu me juve. Unë e kam një ide, po, dhe që isha të lipët ko, lipët plan e vekem, lipët jem për njem. Për atë zot, ku e gjete fjallën i penjim? Këta va. Jeshtë ju pesa pali atë një mjek, folke ati ishtë në shkegjirën të ke misionit që ka pëjmë në ke mjekin studio. Që ati jemë sua, pëse e prish, a? Po? A ku në ajlem për profën? Me atë qështë i po mereme? Nëse nuk lirot për 24 orë, komplet që të shkodë, në erë ko me auqu. Sa shtë kështë pa du me shku në universum? Je, po, je zemrën e modhe, e kina në shqiptarët, e kjo për të li vartëm atë që u me kallën vendin, apë i me dhe li ashtë nikë. Une që shdo për jë thëmë. Kështë, paruva dhe diqka. Une të dish, dhe dish. Eshe që e those, që ato e preq me së një njësë shumë, po, shë kem të full? Po në arrestoj profesorat veç që po japim se më Kosovë! Po në arrestoj profesorat veç që i kem të buku! Kanë zonë të e kalu kufinin ilegalisht, o mërë! E pse pro nuk përna jepin vizat? Që tash kom e shku mi vetë pëse s'përna i dojnë vizat edhe po t'kallëzëj. Puna po dollës. Unë e mendoj se të tonë nga du t'mu mobilizu! Muar ma tos dhe ndome mi amësu e vrot! Kap shko paguje ti burqin 53 euro në banak, ta një shkelja ka dush. Këtër! Je kap dukër si dora as gjotur e Evropës! O, cit, ti shakon dura e zotën e Evropës e kështë e morë vesh, po mosëm lëdhë. O, het, apo full me sarkozm, apo bre het? Qashtë është bre bambino, ta t'i një. O, ne ka mordë këto mu shkollu, ja pa mu zbut.
Edhe kur shkova shkollë e poshtë që isha arrestu profesori. Kjo ndikoj në mu, ndikon shoqnin tem, ndikon familjen tem, ndikon edhe në polici. Pse ndikon polici? Se më kanë liru me kusht e me bot ash ata me ordë, edhe me po që une nuk jam të mojë të mësim këto, ata me njerë kanë me pëti mrena. Qysh tash? Kështë që poshtë Evropa që s'na le kërmi që e cidë mre? Poshtë Qipra! Poshtë! A poshtë Rusia! Poshtë! Mërë poshtë krejt! Poshtë! Kosha për në madi? Unë! Gadal, a e një përka një sandwich njëherë? Qëte, mosë më bëbra nervos! Po ti nervos për i sabajt i ocit! Qërë po të thëmë, për 24 orë, nëse nuk e këthejm profën, unë e kom e donë qytet, edhe ku të një që ka rëmën, pa e kop, e me ti lidh, e me ti qunë, gërmi, nuk e lë! O cëtë pëse mëre Romond mi që në gërmi i kapë mëre që mu? Sasa, më s'fëll pali dhe mo lëqkam. Kosha për Rome dhe im? Ure! Kosha për Shqipni? Ure! Rafë Shqipria? Rafë! Rafë Shqipni? Dhe bashkojmë Shqiprin? Kësë më të kosë edhe? Shqipni e dike! Shqipni e dike! Shqipni e dike! Shqipni! Shala jo, se do na ai drejqi pastaj. Qetësoni, sepse profesorin tuaj do ta lirojnë shumë shpejt. Ndok i haciti këtë shtosa. Unë kam ardhur këtu me mësu edhe pik. Në det morë me bëmos me mbojnë pse me njerë pra agoj këtë poqorë në ku me ditë pse. Këthën e profesor se kam bërë përnak. O zot, një shifollës që proteston vetëm e vetëm se nuk bën mësim. Ah, të ishte gjallë fa ikonica ta shikon dhe këtë skenë. Normalisht sërish, se ta një pisa për në del katastrofë, dhëtë me nëzik a rikën. Nëzik a rikën! Nëzik a rikën! Po ti shketi, ti në fizike të merë. Në gjush shqipe nuk ekziston. Në histori e i padukshëm. Qpate ti? Pse pa prit pras na u bërë këshu, i thtari i ekonomistë? Jo, në sërish, ma shumë e kina për ata që na kanë arrestu profën. Lirën e profën! Lirën e profën! Profesorin tuaj e kanë kapur duke gatuar një krim kundër Evropës. E kapën duke kaluar ilegalisht kufirin, brënda një qisterne me ujë djathi. Pra nuk është se u kapë si burrat. E pse pros për apin vizat? Vizat! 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 Dakord, e zëm se ke vizën, e zëm. E zëm se ke një pashaport që ta njef gjithë Evropa. Më thuaj vëndin e parë ku të shkoje. A, ja, që jeti s'ta ka për rukë. Atër, mos nga qani trapin shumë, po hapë një libret në faqen 10. E zot, Oh, katoda. Përshëndetje, shaf. Përshëndetje, Adrian. Lutem na merë laptopin dhe dilin zyren tone, kontrollojnë këtë emailat, mësë ka orë në email për rastin Gjakova, a? Kry, shaf. Lukman, fulla me shefin, më tha që për kontaktoj këtë ambasadorin e Rumanis për Austin Gjakova. Po ja be far ambasadori, ati veç qopi e shakrim pun për shuj. Lekto se në Lukman, mos të ashtin luga, ma fel më të lukna. O ti gjall, e Gjakova, ati ka me të mrejnë amborg kje full, ati në të furën e sapunit që shikaro ati në amborg. Bre, Lukina, a për shep që ka po të bëjt kjitori a shkrit, a për shep që orë në gjendje njeri me bo për një ka fshot burg. Ja që këtë nuk e di që këtë fundit, asër nuk më ka rafërt me përjehtu, a? Dë me dhonë se di që është ajan dje, po ma mërë minja së është e vështira. I dorja shkrit, Lukman në djetë hasmit për qekje. Që me ke qesh folet e se plak i dorja. O të gjoll, nuk ka hija e ti për 200 euro, a? A i ka hija e ti për 30.000 euro? Qka nëse i kishë ndez? E po që si dhe jezi Lugin, a? Mirë dhe si ndezë e rënë e por, si ndezë e rënë e djetë, të reti kur pa ndezë e ko qore, a? Që shi këmë buën e këtë pare? Që shi këmë buë? Hajtë foja i këmë fitun e lotat e të lytë kanor pis hazëra? Ja për shfarë, për të e di që shi këmë fitun e të e shti kritë gjithë kate, vi. E po hojni që shi këmë e si kësha pas ditë, ha? Mirë, te mund të më thuash hajnë, dikush mund të më thotë kriminel, mire më unë të të quaja vetën rëzikam. Shapo këshirë, pëse te qësh e ke bobe të këto pare, qësh? Ja, Lugin. Ja, une i kam 54.000 votus, Lugin. Une kam shoket të shamirë që më rinë mas, ja. Shef ka një mail.
Po, është anglisht, a dëni mjau për këthy? Ja, me s'fa nevoj, ati. Në me të qire. Faleminderit, a? Faleminderit. Qek, aha. Halloween? Aha, koko. Kësha thajka. Ha, për që po thet? Capturet, qërosin, thabrot, ala. Edhe? Ja, mere hake. Mere se nuk e di ju në këtë anglishtën, anglishtën e veç anglishtën Amerikës ati, ja? A pasotën e Kosovës që më ka du me dhirë, o katonarë të Romanisë! Mesë më detërani dhe mu po katonarë, mërë të vesh, ajo! Shashtetin, asë si bje kosh kuj masa, së një kosh për ty. Dhe unde esti? Am venit de la Gjakova, Kosova. Ara ti bine? Mëllë mes, që ma pedesha rumunisht në përës. Për të sa mu masaj? Masaj? Për djallë nësë më shtë i lakënave, se unë se kam problema të punë, për djekë është ti. Për shpina. Në të arca spatele. Tine e neonës. Qa më shvinën ti? Qa më shvinën ti si më konit deqanit? Deqan? Po? Strelci. Pinxeka ne ikon. A pinxe ne ikon na? Bajromi. Pa bajrami ma sti gjo, 800 shvinë. Qa me boma me këto? A, pëto me t'ly, a? Nuk pëto në thot me t'bo, a? Ne. Kemi shumë. Pro, student të dashur, situata krijuar në shkollën tonë flet qartë, pse nuk duhet të bëhemi kriminel. Ja, di që ju dijek se e keni profesore, edhe une dorën zemra kom kolegë, mëllimet, ama, profesori ju një dashtu në kësaj radhe ka shku me po dalavere në Evropë. Gjithmonë, po them, i shtyr nga Lukman Krokodili, Krokodili. Pro, gjithë kjo situatë, letë shërbej si mësim për të gjithë ne, e sidomos për ty, cit, që ty benzov qërshori ty pa të arrestu. Shëm ka bëm je prof se dita ditës unë e pëqetësëna? Po a, e qka bojshë sot mas shkollës atje? Mas shkollës? Aha. Të buaj varë. E qako me bo të pi cigara, prof? A, cigare, që ko kanë trash cigare, se pas na dit, aj qitë këtë tim pigoje si pio gjokit, po t'i lekë të gjona! Kujdes nga gjona të këshia! Kujdes nga marihona! Kujdes nga alkoholi! Kujdes nga bijozi! Kujdes nga hip-hopi! Pra, kujdes nga shëshria keqe! Kujdes konkretisht nga citi, citi! Jush sa më lesë e gjinja për iqke, na? Jo, jush sa më lesë, po qush të mune ka më bo! Magar! Shkolla, këtë me kamera t'ja t'jo... O, profesore, tash kush në jep një londën e ekonomis? Qka për të vynë beq bëhane ti londa ekonomis, ku e di unë kushta e? O, ja, po në orra. Që heta? Po, hetja, pa të registru ekonomikun. Po, po, dhe që ata për thëmë? Po, është pa drejtësit e Evropës! O, cit, mere pije pa kuj se tu ka të ergoja. Po, lishke. Pa, leni ju protestat, s'kini nevoj për protesta, na si popull nuk jem të protestav se e kena shkurt. Si dashnin, pa. Une nuk hesh dorë pa u liru profesori, jo. O, ti dajerush, da po mere vesh i profesori kësaj radhe ka bo për log e jo Evropa. O, nuk e mi intereso, hirë sa i ati on shku me fitu bukën e gojës. E, ja mirë, që të umzune, bukën e gojës 30.000 euro. Për lepi shpone, më zbënaj gare, për zotin. Bukën e gojës se fitoj une, që qonën 5 sa bo, i të shkoj të ora, shkoj të lopa, i kry, i loj komt, i vesh i këpucat edhe jam rothin në autobuza, në taksi, a qatë kjenë, që ku shë fiton bukën e gojës? Prof. A ki najsan omëll me vete se fyti u tërë? Kom, me ta ras një shpull gojës që kjo të mëllëzën. Dhe atë ti këthe jemi tim yjë që om pas ka bon shatja. Sos, e vlad? A fe ti këthe jemi temës për sërë? Po, Gjamir, po, qysh jo, temës ti këthe jemi. Ani te, atë ullë në mas jam kom? Po, ullë, e vlad, ullë, haj, ma, hez, budal, allë një. Shumë, shtën me kështë, hajtë për e falë nga diqka për si bovëcen. Si bovëc jus, i lasht, ose si bovëc i sot poget. O, ake, hen të slejt. O, Lukman, nuk jam brej mirë me teknologji heq, bre. Ba,
O, ti sekretari është a bordë. Po. Që shëko për imnin ajo faqë atë shëtët me himi për këthi jësendët? Google Translate. Po, që shëko për imnin? Google Translate, a? Shëjpe të volën. Shek, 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 o shka ardhe. Shere me qare, ku jeve, o të qapë. Hajde be se puna për logë bu, hajde unë që. Pa me mora, me shumë ka thirë një shumë që jemi në disa pale me kofë të temi në valë. Oke, okay, që jemi fara kupështit. Qabi, që shë keni shti djallin në burga, ku a keni që ju e dini du të me shku me nëzirë? E, ja me ole zguzaj me shke lërëmari, e kam fërbatën. Ason, e? Ason? E, pse ti ju? Ja me nëva, mas pa dëndi më më qumë më marrë me rastin Gjakova në Romania, dje. Pse shabot, be? Po shosh me ki, ej. A ti për shaka po që këllu këmani për shoshin e vetë Kenanin. Në Argentin për ka shkuhe. A be te qa, be, ej, që sheshim bo, be, gjinja, be, në Kosovë, be, po të rejshme në si pes pare s'pjepshina. E, prafimin e ri, a? Pa be, dje bleva. Pa dhe bleva, te qesh, ja, shë që tana ti me ableta një heq, a? A, që ke qabe ati që 12.000 prafima të nërmona i po, a? Gjakova është në burg Lugin. Pa, pa, e di? E ty po të bjën menë me fërë për prafima, a? Ka dole, ka dole. Kështë që që shpja bome. E para, Gjakova në kalon pa asë një centi. Kemi pas me marrë do paret mira për andena, po kur je qërë, halkit, zojnë kufit, shti të burg. Edhe e dita, jom te për i bindun që Gjakova kalon emna që. Pritë është i kur në lishovë për masë. Por që ta i këmbu të dipa saporta falc me imna qerë me ftira qera. Qeve shë ka bu me qapi, a legendja. U te qap, se më rëvni zi? Së unë be je i zi, që shbes je i zi, o luko. Hajbe se e ka regullu qapi këto, na di du të mishku me nëzirë gjallin. E qësh, si në korat vjetra? Gjithë qish. A e ditë rënjës shë këmbu në që ke qapi, a ti që kemë thli burgin e vrajës, a? Për të nëzirë orë lëredonin e norqës, a? Ja, jeni të unë mahnit. Po e ti besha dalojve unë e pje Eskobare, të të drenic. Eskobari ka vdikun nërsa Lukmana i është indë gjolla, sepse Eskobari i mërë të sendet nga të zemra, sa? O ti haki, rime shlirve, kitë besenit i kena në dizen, tereni o gati, gjinjo jo në gati, për 24 ore ki Gjakovën qëtu. Arrive derë që, a? Që ki emre me matëso? Adriana. A mësi e pak për në botën e qëderave? Jo, Mirjam. Qish ishën be qëto femrat e Kosovës tegra? As din mua vita sendas. Ja, be që pes te s'ki vaja, dhe po te s'ki komu koncentru, se atë isha kesh ndoll. Emnin tatuvash ta kesh bua. A te shkujme, a? Ta qes një birra të Prishtina, sponsor qefit, a? Detën e mirë, shlefrime. Qa patëm, bre? Sen nuk i mora vesh. E mo, Brahim Rugova u kon njeri i mal. Aj nuk horoz në këso marina shme... Shumë a vërtet! Që e më du bolë t'i këtu tash bët shë? Student i ri, i lo karbënurit. Uoro, qështu e kanë këta? Fillem vinë t'alun gjynojnë atë, jo me rëmpun, jo kushtet e këqia, kom dhet i shtin. Ta ne vish kur ishe, studenta, që këshyre, përshë, dita ditës, hop, drejtor shkollës. Jo, be, he, tranquila, hombre, tranquila, hombre. E, mi e tim shorti Gjakovës, ja. Se këtë bota? Ja, këtë bota e më pej lopit. Ja, ja, pi Gjakovës. Ty, be, unë e di që pej lopit, e thash. Valla, prof, fidesh e gabim, prof. A, oh, gabim. E mirë me dve, ti kështu, a ishe martu me një lapjong? Lërë koft. Mësëm këtë shkupto, po, na kena tabiot e qera, ju keni tabiot e qera. A dy shqibja kjo, si mi lidhë dy telat në këmbatuit në plus. Në ishtë të dish një gjonë që une i mroti notat këtu. Ha që dilë pas drejtë rosën e zezë. E, shilë tashtë. A u qatë e koke i mirë të më të këthuj mra. Hajtë provo kom nëjsen, hajtë, hajtë, fol nëjtë diqka. O, prof, o, që kjo sarkozm? Sarkozm, fol, fol. Mirë dita. Student të dashur, dua t'ju njoftoj se profesorin tuaj, Arbnorin, e kanë dënuar me 6 vite burg. Përni me emse, a? Jo, tala buskuqen. Ramirez, a ke për nërej që sa herë unë hynë klasë ti e duke dhe mësim? Jo, kolege, a ke vrej ti që sa herë unë jam të dhonë mësim, ti vjenë rosësh në klasë. A, po, këto të është dhonë? E, u, që pas kalë që sarkozë marrojnë këtë shkollë, e hajtë. A, po kë?
A, ky e student nga Gjakova e Largët. A, Banakiri. A, dhe ish humorist. Zemër, si e? Mirë. Mirë? Ka filluar të të pëlqejnë ndonjë vajz? Hmm? Apo ndonjë djalë? O, jo, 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 ti, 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 ti. A, vëllë, kolegë, se e në nërtë mësime. Eta, kujdese, eta, se të është afruar. Ja, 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 din kë, i këmë kalzune njerë, se jere në kalu me mërtë me lullë atë. Sa gjesti mi. O, hajde, nuse, hajde, me fistonet e bardhe. A, mi pas pas dhe fistonin tash, me ta vesh, ty me ta vesh. Këllap edhe aty, ja jopin mase me njerë se t'janë gjynë diren, lapa, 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 bojnë qëtë përbot. I bombe, a ditë i kurë, dhe shumë pak si manjë. Test, test, tete, test, jote. Lusim personin e burgosur me numrin, sa e fat me numrin? Pa lebe numrin të rëneman. Lusim arbënërra ma vojnë atë të lajmërohet të hoteli me pesije. Për hoteli? Ju lutem, Gjakov, atë të vini tek muri Henda. Hajde tek ndena. Hajde tek ndena. Ka të nërë e rëmonis, vino që mërë. Sa u bobe, sa u bobe, këtë qërëve. Farë të shirë dhe që shbo nukë. Mire kena boa, mire kena pregadita. E kisi këtire hera. Hajde më shpejt, o që? Hajde, oj nena, hajde. Qëpe që shkata loat dhe kshereve? Qëpi! Më boa mërë qëtu? Mi kanë prej marë flumë, lash me skoj një rrinë. Lok vanë marë pali me me. Kur ma se ku mbesu që vjen burg me më shumë, për shumë zotë. Ka doli për Gjakov, që su bërë nëmi, për ti më zëmështi me prekë Filip, ose që se s'kena unë atë të mitë, ja? Kështiu, pa, kështiu. Ko, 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 ko. Ko shumë në ke? Ah, kë, shumë është djali mirë. Romun është. Shejbe të full, më se njeni falë Andrea Popesku, për ati të gjedja ditë, ka bërë. Ja, ma, kë djali mirë, nuk e një këtë rëjëfin tonë. Sa për të me bështë me to? Ky nuk o ka të nërë, ky ati për djallish, ati ku kish punu ej, merë një asju merë, balerin e shkon në ansamblin shtetë njërë të Romanis. Pa, e shaj kanë arrestu këtë qallin ati si kanë buhe lungët e balerin e shumë. Këtë pas piskati herë me zotë madhë në bibliotekë. Jive, e kanë zonë të kënu hatë. A i shërbë në një askerën të jo. Ja, Gjakov, kur të zonë ati nuk logaritet, a? Që të pare, me që kom pas mi marë, me së... Që me pare, Gjakov, që është po fole, shë? Më rëndësia shnetë me po se parët vine e shkojnë, a? Mirë. Hej, hej, Gjem, hëtë se helikopterë të në pritë në Bukovinë. Pe ati të atërojnë vraje, pi vraje stane, letja bome. Hëtë shtipë se po nazojnë zitë. Hëtë, hëtë, hëtë. Kada, kada, kada. Ku e të shkuve, ke? Hëtë ta marrë me vete, me stalojnë bërë. Se hongë është e dy avë ditë bukë, se hongë, zdi shpirë t'i ku ka i rrimë. Mirë, hëtë. Hëtë të gjallës kujtes, hezë ngisht atë të përzojnë, a? Po të profesion, balenën. Vino konoj. O, të nga tjeta, hetën djolli bra! O, hajtë a kja, mujte! Që ka dal hetë? Hetë që Gjakovar në vogël. Kush ma prunë në këto? E ka prunë Gjakova i madhë. Edhe në që du me një sabani ditë, në kam dhe i mishtini. I kesh punë të ka gjangosht aki, e mora me punu. Në kam hetë. Ha? Se këta Gjakovar të një gjeshë mirë. Vine morin rogën këto, e shkojnë komplet në Gjakove hargjojnë. Jënë si sekt hetë. E shutojë në haki gollës e kam. Ta kështë atë ditë për falinirës, a? Ka orë në qike vlovë të më prishtilin për studion dhe thash pak ish studiu, pak ish orë të kish punu, adene me mujtë. Dhe shkallëzë haki. Hilber! Orë në shëpë! Ditën e mirë. Sa, Rozilja? Po njërë që pu, Hilber, ola. Nuk ndë i vamër? Po dhe po së linë së ninë. Hilber, je i largun nga puna. Fanë dirët shumë ditën e mirë. E, je ka bënë ajgore, ha? Ajgore. Ja, ja, ajgore, bënë ju në Gjakovat, je, këto për një me e kemë. Shka buna mërë? E, shkjo nuk oferë, Boco? Boco, vetë jetë është e pa drejtë. Që e mërësit banone edhe e kamionin e porë që të shesh, i ka të rritër kap edhe ikë për Gjakov. Mirë, e porët? E porët? Ha, që pëtë e pëtë happy card e Neptunit është, blenë se në malirë, ju Gjakovartë keni qefë sa malirë. Anjani, vishë,
Shkjo nuk ka ferra, po mojnë manti, shije mune ti. Kap mëre për mledhu, ani shije mune ti, e jam i është sa du bëj. Slirin dore, vlad, hadil shumë banak. Petem, kjo është shqirimtarja që i ka vlau që është kalzova. Mirë dita. U, mirë dita. Po këtë roshën ta. Qa bolla, qa vyta, me holle, me dirte, me probleme. A je për naj sënd veqa, naj portokala, naj... O, ta në ljuqka që. O, e hon shkryet tatë, që hetë spektuit. Ka dole sa ty s'ta gjujta, ej. Bocja ke, a ti bini herë? Jo, me bocjen, jo, qitë, qitë, sa bodolla ka përcen këne vish me stupës në gradë duhet me najtë në gëmë. Kjo është Hetemi, u konë Mister Kosova në 45 në dhe në 46. Ja, ja, oke, 95 në 96. Hode Hetem, si sato, nga me bocin t'il, kryje nëj punë që t'je në gjithja duhe në Hetemi që konë e buj. Mu kryj bat. Hajt, hajt e lojnë nëj guta nëj sen. E drenicës, apo? Pse qa kiti kunder drenicës? Jo, jo, sërë, vishdeshta me ditë. Vazhda punën, aty bocit e... Hetem, mabre. Mabre Hetem, se është nervoz, bak e... Fal, bat. Je, nuk ka lidhe, vish të regoj e kujdesh me tash e tutje. Hetem, qka blijet me pore, Hetem nuk bën më kajt. Qysh tash ma heret, aty, qka blijet me pore, nuk bën më kajt, ha? Kujdes me motër, vish qatë televizor bekos, po ma thene s'kam tjetër. Përgota, më shtari i thot. Kam për shtypjen, se i kanë arrestuar dhe këta dy. Si me ndon ti? E, kështu me... Kështu me nuk kolege dje ke me hungër mish me një fa restoranti që ka. E tash për në kujtuat mu që kena pagu ma shtrajt po getë se aty shkruki që kena hungër në rola puni. A unë jo mi sigurët 100% që nuk kena hungër në rola puni. Wow, pëse ti nuk do të besosh, po unë mbrëm nuk kam fjetur vetëm nga kjo pyetje. Si ka mundësi të paguash për diçka që ti nuk e ha? Ti nuk i aty? Unë? Si isha? A, mos nuk ishe ti? Unë aty sa hynë? Djatët, a ka mundësi t'alesh me këto rolengat e kulës, se kemi probleme shumë të mdhaja? Ja, ty be unë asë të një problem nuk e kom. Problem këta kanë Lugina dhe Gjakova që ju në rosë lukëve. A di qëka, o janë, atë qëmë hejtëse. Edhe ashtu bo vonë, në qovë se lëshojnë, lëshojnë. Se lëshojnë, s'kem qa me bo. Qovë se dhe më të ranë në shprejta. Qovë hejtëse. Qa bo ta, qa vita? Hajtë, folë citi. Vez dashta mi u tregu që i ko marru një atë dy kurtha. Kështë që pa problema? Bravo, citi. Qysh bravo? Dilesht. Ja është gjemë në? Ja, e ka fjallin lena dhe. Kjo guj ka? Na lër vetëm. Qysh na lër vetëm? U astrit! Folë bukurash! E, shimi, ha? Vez dashta mi u kalzu edhe një atë dy pakita i kishlon dikush që aty vese dikush. Hate shimi. Harova dhe diqka. What? Oh, shpesh, no, është njërësi. Sa, pas. A i kem shikoj njërës të qëfarja nga të dy kutijat? I kem. Po kjo? Më se brek. Për gjithë shka dyshim duhet me kontakt u FSK-n. Hej, mos ke porosit në i sen. Me qëfar? Ska mas një kacidhe në gjep. Gaz unë as një kacidhe se kom. Ori me vitin e rje, dimeni së të dek i ma i rjeve shakadole, na? Me plot rrëdhate dhe befasit të ndryshme. Shkojmë, 3, 2, 1, deli bej. Kërshupi burgit. Ah ti, racet djathit. Jane, më kujtova që t'ka marrë mali ty. Jestja para! Shok jam i burgit, Ramon, durë, matak! E, që ti shoqit, ju ka kajt nona që dhojnë. Pi burgit, direkt në Kosovë, double bucket. I gjem, që, une e kriva tema që bëta me bo e buon, ha? Shte po shkej me bo një hot shofer dhe një masosh tajlandeza, kujdes mas bëni pitje palidhje, sepse kam nevoj për shqetsem, ha? Ka nevoj për ambition and shpanen. Ja, bitë për dekoncentrem, ha? Haki, am do këta ki pas një garaj në banestre këtu? Pse më që po të vynë? Talo bërja dy ditë dhe sa t'ja bëj i vanë, a bënë? Pro, student të doshur, kujdes nga Gjona të Kshia, kujdes nga Marihona, kujdes nga Bigjozi, kujdes...
drejtësitë e Evropës. O, cëtë, mërë e pije pak ujë se tu ka tha goja. Mërë, hajtë, mërë. Do, Lishka. Se vë lalë të folitë. Të kombinë të kemaju. Sa çuita marrë ulëna? Aksion! Mojua. Sa pa vaj. Bambi. Anore. Para me nëtë është, pëse në dikon polici, sepse ata më kanë arrestu mu, më faktë më kanë lënë me kështë lirë mu, e tonaj kure kam po që mune nëse nuk mëj me mësu se e këno që a gëj. O, morë! E pëse pra së pëne apin viza të hajde? Qe që ta shkoj i vesën e pëse së pëne e thonë së të kështë mëre? Zadej më... Ka mulshu në qytet edhe kutë një që ka rëmon, pa i lidh e mi ti qunë gërmi, nuk e lë! O të pëse më e mi qunë rëmon në gërmi që i muë e lukë? Qa pime? Se bërë e me? Po e bërë e prapë! Jo! Kujdes fjallor dhe, o pasha shpirtin asajnone që më ka bo me qykë dzorit, të kapi e të lidhi për kuget kerrit, zhag! Që për keshë? He he he, po vëdall keshë! De unde esti? Am venit de la Giacova, Kosova. Arati bine? Mulțumesc. Ce m-a vede și armonista. Ce m-a vede și armonista, îmi pași zotens. Păi tu să am imasei? Masaj? Masaj? Mă mai dial, mă să mă știi lacnă, mă să... Te diegă. Nu, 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 nu,